Se një me kërë thash për minaturin, një me thash, një me okon bindi jam në katun kërë jëmë kon, e moj me në klasë 6, në shtaj në akon 7, shka ishëm në ekskurzion që shtu, shka ishëm e një fushër ishëm, që atje mantia si, sa nësh, se di ka pas dhe transistore, e mërshëm e veti edhe minaturi okon në atë ku okon konga, se unë të dua sa drenicën, edhe ma një na plët kongë, më thonë, se në të kur nuk jenë konë, tash një bo... Së dhe kënojnë koncerte që atë kongë? Hajt, e që të dhe shamë të thonë, cëla ma shumë të të velqen e pimin aturit? Ulla në barë të qoftë. Okej. Okay. Më ja, pëlqen... Ulla onë dhe rishëti? Ma shumë të. Okej. Okay. E ka një... Njëra që shokriu babi nuk përgjigjet njërë sinqert, po aty sigur të ka pas shumë alkohol, okay. Cigare, gjerat përfshime, së është këgja një farë kongë sërreale, dëshysh. Ka kom pronunciat konga? Babi me Naserin, ato dhe bashkë. Dishtë, në ka shku garant mu, fa. Bashkë, ato kitë, po. Që ato kongë, normal të dua sa kësë, ka shumë. A mund është me të nua thua ndër është ti, që tu pak? Në mandjen time, shpaloj kujtime një nga një tërndatajrarëm tërërajrarëm. Këtë në YouTube, më shkon menja që dhe unë e di me knu dhe më dhe. Njërë nga to e gjej tregi, më së më që tash me knu dhe infonajt. Pak, një frasë. Një frasë, jo, ja, vo, si më thonë karakter, personalitetin tanë. Babi si pëlqen, do më thonë, që qatë kalëzaj që shpe. Që qatë kalëzaj që kanë dullë shpe. Ja? Agjin Naser është këngëtari grupit Minatorje. Po, kur i kanë kriju kongët, dy shuk, e kanë përdur qatë kapacitet sa ka pasa Agjin Naser të vokalit, ajo ma shumë edhe fletë edhe kënon. Une nuk mëj me fullo dhe me kënu. Tash, jam shpe dhe bëj... A do t'kuptoj ndo njerë, prej nga më erdhe ti... Edhe ma bëm babi. No, jo... Një me... E i thëmë qysh ma bëm... A do t'kuptoj ndo njerë... Po ja bëm zdi me kënu... Ti e knove sa së kërë me knuar me ndrejgje pagisi. Unë japi shumë violina, po. Shumë melodi, japi shumë si pas babet e zbës. Këta do të po, me knuar. Po kanë ma thot, dhe më thonë është ma dry. Ma thot, po unë s'jom, unë kënoj ndryshe, e nëse i rikë ndryshe, që me bu? Po dhe. Edhe ka një kongë ma ka bu që se këmë publiku ala, shumë e mirë, ka më një ndjenjë. Okay. Edhe kongë është, vështë të më kujtuat. A t'ka shku me një herë me knu një kongë të në, si më thonë me komponu, dhe më thonë me përshtonë. Me rikriju. Me rikriju. Po, po hala nuk ja kom qëllu, qysh edhe babet i kish pëlqy, i shkon diniteshme për ta kër e kish ngu, edhe që mu më kish kry pun. Që dhe në të gjithë pasmirat. Për fatin e keq, si më thonë, kër i shët djemë të dhe babalartë, që janë posa që është në muzikë, ka një herë djemë të mdukën që i kena shtyu ka pak si me zërë, se babalartë të mdukën matë mirë. Te, dhe mund se ke po, ti natyrshëm ke hidon. Natyrshëm. Po, ai më ka shkruar me mujtë sa do më përmend ata dhe. Me mujtë sa do më, me mujtë sa do më ka pe muzikës. Hala ma bën aki aspirat aty me kry masterin, ar me kry doktoraturën. Hala i ka ato. Çe konga më bëtu çe ka bu. Shkojnë shpejt dhe nuk e di çaj ke gjetë, e tha e kom buni kong për ty dhe e mur gitarën dhe a e din an din ku shpirti të dhëmb. A e din atë ndjenë kur fjallat të shemb, e kuptan atë qast kur mbet e shpafat, e kuptan një ditë si sot kur zgjohesh kat. E kënej qështu? Pi? Jo, babe, kur ma kalzaj. Po, po, edhe në shkaj. Si e këtini ka shkru vetë mu, fa? Po, po, me gitarën në ditë u qua dhe ka thonë të kontribuojnë karrierën e gjallit të mirë, diqka, po. Edhe në marë e kënej. Grandi që marë gati 1 milion viusa me qëtë. Jo, jo, në gëmë tashin, gëmë, unë shkaj në studio dhe kënej kështu. A e din a ndjenë kur shpirti të dhëmb, a e din a ndjenë kur fjallat të shemb, e kuptan atë qast kur mbet e shpafat, e kuptan një ditë si sot kur zgjohesh kët i shokum. Pse? Sheqer, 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 baklav, sheqer, e ki marë kongën që është e shpirtit e ke bo, kjo kënohet, a e din a ndjenë. E ku më këshyri njërë tash, kërë tash të këmë e gënu? I që beska me dorë tash që këllu? E gëmë. U kapëm. Ajo ma, aj pretendon, aj shumë kish pas shef unë, me kënu ma... Ma mendli, abdin me konë, bëë, me kënu poshtë. Qa me bëjë që shtëm ka forë?